Në radhë parë të japë ngushëllime tona të drejtë për drejta, besoj të gjithë shqiptarëve që po na ndjekin drejt për së drejti, për më shumë të televizionit News 24, të mijat personalisht dhe të stafit tim. Është një forcë e madhe për ta përballuar dhimbjen e dy fisht që ka pushtuar familjen tuaj. Sigurisht, duhet një forcë e madhe që të përballoj tragedinë që ka ndodhur javën e kaluar, ku humbën jetën dy fëmijët e mi. Zoti Arif ishte e Marta e Zeze, quajta unë, pikërisht data e 13 tetorit, e Marta e kaluar, ku pabesisht treni i merr jetën dy fëmijëve të tu, por prezent ka qenë edhe djali tjetër, por edhe bashortja juaj. Mund të ndalojmë pak dhe të tregojmë momentin tragjik të kësaj tragjedie që ndodhi në zonën ku ju jetoni që nga viti 1989. Po, si zakonisht, që kam dhënë edhe pa prak në intervistat e tjera. Fëmijët qohën në mëngjes, zakonisht në 6:30, ku treni largohet në ora 7:10 nga stacioni trenit. Dhe shoqja ime, si gjithmonë, merr me makinë dhe i dajon drejt stacionit trenit. Në momentin kur kanë arritur shoqja ime aty, ato pengesat e kurrizës kanë qenë të ulura, dhe shoqja i lejon fëmijët nga kerri, i zbrit nga kerri, që ata të presin dhe të dalin anej. Dhe kurse shoqja shkon të parkoj makinen. Mirë, por në qatë kohës që shoqja ka parku makinen, rrugës nuk u kthyer për aty të fëmija, ta kanë tentuar duke parë trenin që në anën e tjetër trenin me të cilën të udhtoni për shkollë ishte i ndalur. Dhe duke menduar se në atë kohë nuk do të vije treni sepse gjatë gjithë kohës, në atë kohë kur ka qenë kalimi me kaluan dhe nuk ka asnjëherë një tren. Dhe për këtë arsye mendoj që ata kanë marrë ngurimin duke menduar se do të vijë treni që të kalojnë në anën tjetër. Nuk ishin vetëm, kishte edhe fëmijë tjerë që presin aty. Edhe ndoshta nuk ishte rradha hera e parë që fëmijët tjerë kanë kaluar në atë mënyrë, po si fëmia mia, duke menduar se do të vijë tren. Dhe me siguri mendoj që ai tren që ka ardhë o duhet të jetë në një kohë caktuar, po vanesa ati dhe fati fëmijëve të mi ka ndodhur që ai të jetë prezant dhe të merr nga jeta. Zoti Arif, do doja të përqëndroheshim pak në momentin e këtij aksidenti tragjik dhe të diskutonim së bashku vendin dhe rrethanat e ngjarjes. Ju deklaroni që ky tren nuk kalonte kurr në atë orar. Si pas të dhënave të dëshmitarës që janë aty dhe të fëmijëve që janë aty. Ai tren nuk ka ardhë asnjëherë në atë kohë që ka ardhë. Sepse këta dukëm edhe jo vetëm fëmija mirë, se ata tani nuk mund të tregojnë, po e shoket e ti të shkollës dhe njerës që mëtojnë aty, kanë thënë që ai tren në atë kohë nuk ka ardhë asnjëherë. Asnjëherë. Përsa i përket semaforit që duhet ishte pikërisht në atë vendalim, ishte thjesht një kalim i trenit apo ka pasur vendalimin e tij treni? Jo, aty ku bëhet vendkalimi, udha që kryqëzon kur udhën, aty jonë është semafori, jonë edhe ato pengesat që bin poshtë për të ndaluar, për të ndaluar njerëz dhe makinat, po për njerëz nuk mund të ndalon, se ato janë vetëm si ndalesa që bin poshtë, kurse hapësirë tjetër ka ku mundet të kalohet. Kështu që ata kanë kalu në atë pjesën aty ku është një pjesë e ngushtë, kalojnë dhe ndodhi. Të kuptoj, semafori ka qenë jeshil për këmbësorët, ka qenë i kuq për këmbësorët? Jo, semafori ka qenë i kuq për këmbësorët. Ka qenë i kuq për këmbësorët, ndërkohë që djemt kanë kaluar? Kanë kaluar në semaforën e kuq. Me semafor të kuq, një ritual që e bënin për ditë, thoni ju? Një ritual, jo, zakonisht për çdo ditë, po ata që shkojnë me vonesë, ndoshta që kanë shkuar ndonjëherë me vonesë, e kanë bërë edhe tjertë, e kanë bërë edhe tjertë, sepse kanë treguar ata shokët e tyre, e kanë bërë edhe tjertë, edhe nuk kanë ndodhë, fëmija jam shkojnë në shkollë që 17 vite, nuk kanë ndodhë asë njëherë, po ndodhë. Ndodhe. Ju mendoni se është një pakujdesi, ndoshta e gjithasaj që ndodhi nga ana e dy djemve, e fëmijëve që kalonin aty, duhet të ishin marrë masa parandaluese, se semafori ka punuar, thoni ju, dhe ishte i kuq për këmbësorët.
Po, sigurisht, këtu ka regula të komunikacionit, atë nuk mujta më hoj. Pengesa ka qenë e ullur dhe semafori ka qenë i kuq. Po? Me sigurisht se si fëmija që kanë atë euforinë e vetë dhe prej frikës që do të ikë treni dhe të mbethen këtu. Ka pas rafë dhe kurin, ka ikë posto që a imi ka dërguar me kërbe atje. Po? Po, një gjë e përmënë të duha të spjegoj. Po ma prasysh, se në qa mënyrë të mira kam hio, unë e kuqa po ati. Unë e kom dhënë një intervjist në media tjera që është një gabim i madhë që trena që luftojnë regionalë. Po ma prasysh në stacionet kur rinë duhet të ullin shpejtësi. Jo ma shpejtësie, se është një shpejtësie caktu me 120 km në orë, po ma prasysh në stacionet trena ku e shohën fëmija, si këtë vas ka në gjesë. Unë e mendoj që duhet të vetë një ligjë i përkatëshëm që shpejtësia trenave të ullet bile në stacioni ku ka fëmijë që shkojnë në shkollë, ose në atë kohë ku ka fëmijë që shkojnë në shkollë. Po, në orarin që frekuentohen kryesisht nga fëmijët, sa larg ishte stacioni i trenit nga vendi ku u aksidentuan të dy djemtë tuaj? Mendoni nga shtëpia ime? Jo, flas nga stacioni i trenit që fëmijët po vraponin për të kapur trenin. Sa larg ishte vendi i aksidentit me stacionin ku duhet të ishte treni që niseshin fëmijët? Po, aty ishte vetëm ta kalonin hekurudhën në anën tjetër të stacionit, ku janë dy drejtime të hekurudhave. Po. Do të thonë se ajo është një gjatësi për 20 metra. Se duhet të kalonja në e mirë, po vetëm ka anën ka ka arë treni, ajo drejtimin e nga lanshutin Minhen, aty është një gjatësi prej 5 metra që ta kishin kaluar edhe kishin shpetuar. Unë do doja edhe njërë, ndoshta nuk më kuptuat, Zoti Arif, se duham të abujmë në formë bashkëpisedimi për të nëzirë edhe në mësime tona, por për të mësuar edhe teleshikuesi, sepse ju për hertë parë në një media të Shqipëri si jeni duke diskutuar dhe keni pranuar ftesën e emisionit me zemër të hapur. Atëherë, stacioni i trenit, ku fëmijët do merrnin trenin si çdo ditë dhe vendi i ngjarjes sa larg njëra tjetrës ishin për të kuptuar që trenin që i shtypi kanë pasur një shpejtësi i cili nuk ka ndaluar në stacion fillimisht apo nga stacioni është nisur me këtë lloj shpejtësie. Dëgjoj, stacioni që fëmijët kanë udhëtuar ka qenë i ndaluar. Ata natë tren se këta do të udhtonin, treni ka qenë i ndaluar. Po, e di, këtë gjë e di. Po sa larg. Vendi i aksidentit ishte treni. Kalar prej ati ka qenë, thuja, 35 metra. 35 metra. Ishte aty vendit ku ka ndodhë aksidenti, gjerë të treni që duhet të hypin, s'ka qenë 35 metra përfësisht. Treni që bëri aksidentin e dyfisht, nga vinte dhe ku po shkonte me atë shpejtësi? Treni që ndodhë i fatësia vjen nga qyteti i Lanshutit, shkon në drejtim të Minhenit. Po. Atëherë, nuk ishte bërë ndalesë në Brukberg? Jo, ata janë trenë regionalë, të cilën ndalojnë vetëm në qytetet të mëdha. Unë këtu ku jetoj është një qytet e vogël, dhe për të ndaluar këtu janë trena tjerë që ndalojnë, kurse aja është qytet e trenë regionalë që vjenë, do më honë nga qytetet, vetë qytetet të mëdha ndalojnë, si ta mëdha në Regensburg, në Landshutin, shkonë në Freisingë dhe ndalët në Minhen. Ishim të qartë. Zoti Arif, ju vetë si e mësuat këtë tragedi? Kush ja u komunikoi këtë fakt? Po, unë si zakonisht isha në punë. Dhe u ktheva nga, unë e vozisë një kamion të postës. Dhe si zakonisht të është ndaluar të përdorë telefonin. Po. Dhe pruna erda me aty në bazën ku është posta, shkarkova makinën, kamionin dhe desha të bej një 10 minuta pauzë. Kur pa prit ma dëgjoha një vibrim të telefonit, në anën e marë të këmbës, nxjera telefonin dhe pash që kisha pas përmit 3-4 thirin nga shoqja dhe djali. Në atë moment të thiri prap djali, në thirin e telefon dhe i qetë, pa ngurim, pa vajtje, s'ka qëndruar e më në këdi, sa babi, lutëm, e janë në stacion trenit, se Hasanin dhe Birjanin i ka shkil treni. Për mund ishte një shok.
nuk disha çfarë bëj. Kam dëzuar cilësat e kamionit, i kam treguar shefit se unë duhet të ikën, e kam marrë makinën, edhe kam filluar, sepse prej aty ku punoj deri ku kam ndodhur fatkeqësia janë 18 km. Me një shfrytësi që nuk e di as vetë si ka marrë. Dhe gjatë rrugës më ka thirrë prap djalë, më ka thonë lutem babi mos e nguro me makinë, e janë ngadale. Edhe kom pyet se ajo ngjall, po nuk më ka treguar. Vetëm ka thonë eja babi lutem ngadale. Pastaj ka thirrë dhe më ka thirrë edhe mjek që në përdim atë shpejt, njëri prej mjekëve dhe më ka thonë lutem zotëria Rifa e pozit ngadale eja, e kom pyet prap lutem trego ajo ngjall, po nuk më tregoi edhe kur nuk më tregoi. Unë vetë e mora për asysh se nuk janë të gjallë, sepse po të ishin gjallë dhe do të kishin thonë si janë gjallë po me lëndime. Kështu që më rinë në stacionë e trejnë. Ati ku erda, zdo gjëve këtë blokume. Kish mjek, kish në dimat shpeta, kish zjarë fix, kish polic, kish qytetar, Brokbergit, në dzanzin që kam qenë, për të shkuar në shkollë nuk ishin shkuar asnjë, gjithë ishin aty. Dhe kur shkova, kërkoja për mjetë e mi, po nuk i pava të atë. E dhimshme. E dhimshme për ju, zoti Arif, për mënyrën se si e keni përjetuar, se si e keni mësuar lajmin, por shumë e dhimshme ka qenë për djalin e mbijetuar, dëshmitar okular në këtë ngjarje dhe për bashkëshorten tuaj. A mund të flasim pak për to si është gjendja e tyre? Po, shoqja, pasi që të tregoj edhe rastin se çfarë ka bërë shoqja në ato momente, pasi shoqja duke u kthyer te fëmia, masi ka lënë kërën e parkim, e ka po, dhe më honë që i ka marrë ata dy. Edhe, fëmijën e tretë ka po fare. Edhe, kur e ka marrë treni, shoqja ka shkuar se prindë me, shoqja u shkuar, edhe i ka po fëmijët e vetë në hekuruhë, në binarë të hekuruhë. Ajo ka qenë një qenë në këdishtu që ka përbalu, edhe jo që i ka pa, po edhe i ka prek me duar. Mirë për në atë moment, edhe shoqja ka menur që vetëm i vogli është, sepse Hasani ka menur që ka kalua me. Po herë, kur e shë mas pore shë Hasanin, në e kulu, pak ma me ishe edhe dhe, edhe Lirianin, e në atë moment dhe thirë djali i tretë, i thëtë, mam, nëm, nëm, këse e pëne, se unë jam tu. Edhe ajo o kësirë, kur e ka të gjumë që është edhe njëre që jetëm, o kësirë të djarë. Në më mëne ka pasë në shëtë, nuk besoj se si e ka përjetuar. Dytë ndjerët, Hasani dhe Blerjani kanë qënë përkatsisht 17 dhe 14 vjeqarë. Do doja të dija, zoti Arif, djali mbijetuar, sa vjeqarë është? Djali mbijetuar në 18 janar vitit arshëm, një panë 16. 16 vjeqarë që ka parë gjithë të skenë. Alo 16, si po, një janar e për 16. Si është gjëndja e ti emocionale, se ka parë gjithë shka me së? Po, sigurisht, e ka qenë thujer 20-25 cm largë të tjilëve. Ka po në syje, me tërgu drejtën është i qetë, jo si ishte për para. Është në mendime. Më mundohet në bashkan gjithët edhe neve, po me vërtet, nuk është nga gjendë që shka qenë për para. Pashtu dhe shumë që elonë dhe gjithë familje e mi, shukum. Për munduam të bëjmë atë matë miren për familje. Sepse ne u e kemë forës si në tjere, duhet të qëndrojmë. Po, është një gjë shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Në fakt, thash edhe njerë, data 13 e marta e kaluar e marta e zesë, si që unë e kjojta, ishte dita e tragedisë dhe me njerë ju këthyet në Kosovë, në Deçan. Aty pre në paqe dhe me një ceremoni shumë madhështore, djem tua ju përcollën për mbanesën e fundit dhe keni vetëm 2 ditë që jeni rikthyer përsëri në Gjermani. Pyetja ime është në këto momente, duke qenë se keni një ngarkesë shumë të madhe emocionale ju, por mbi të gjitha bashortja dhe djali, i cili nuk i ka bërë ende të 16-at e tij, ju është ofruar një asistencë psikologjike? Unë njërë së pari, e falendroj shtetin e Kosovës, konzullën e përgjeshëm në Minhen, afirmuarën me shtafin e ti, që me një herë kanë arë dhe në kanë përkra, në kanë dhëmë qëndre shpirtërore,
Falenderoj edhe shtetin Gjerman që në bashkëpunim me shtetin e Kosovës kanë bërë përgatitjet e dërgimit e KUFOMA në Kosovë. Sa i përket pasaj që thune të tretim psikologjik, ne na kanë ofruar disa numra që duhet të paraqitem. Po kemi ardhje, kemi disa obligime tjera që duhet t'i kryjmë, po me sigurisht, në siguri që shteti Gjerman i ka të gjitha ato instanta që të kujdesit për neve, besoj që të kujdesit për neve, dhe me domës dhe duhet se paku shoqen tina dhe djalin tim që të kemi përgjotese nga shteti Gjerman sa i përket qëndresis mendore. Po, e pa diskutueshme duhet ta bëni në mënyrë urgjente, po pa harruar edhe veten tuaj zoti Arif. Ndërkohë le të kalojmë përsëri tek momenti i ngjarjes. Çfarë ka ndodhur më një herë nga kyçuria e vendit të ngjarjes? A është bërë ndalimi i drejtuesit të trenit? Çfarë ka shprehur ai në lidhje me këtë aksident? A mund ta kishte